Mai mai lui I to can aia. play con. Ok. Hey, unde cam, unde cam Buenas, folem at night zone. Ah. Ah. Tinia. Ui, ia cu s-a commit. Ok. Ce nu-i venit bieps. Oia, oia, flash, oia, smoke. Mă scutre. Palas. Dat palas. Yun hi. Duhet me kon low, si ti është, që aty në jatë, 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 jatë. Bravo. Minus 6 të nono vlo, ku e roka. Tënëm, apo të menet këja, apo të në shurëtë. Ku të dush, ku të gjithë ti ma marë? A lu në shurëtë një maj për... Spa është rampa. Flash mid. Dead row. Under ose? Ose bës under. Push mi traveta, push mi traveta. Jo, un jam të push under, bro. Ose hajt mid, mid. Adrani na o, unë s'ke bas. Flash e oja në të. Oja? Edhe një, edhe një. Lat. Bëj palas, dy palas, palas, palas. Okej. Do vesh mi palas. Bravo. E ju jo, shruj mid. Bravo. Edhe një short, dy short. E nesja ja ty. Aug player. Aug player, ha? Aug player. Vesh nuk atë lujnë me Aug, gej. Vento, kushtu, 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 këtë e last. Platinium, what the fuck. NHB, që to, adrenalin, që to? U ndrej atë crusher, bre man. Shumë trash e kjo, bro. Ej, e përshkoj under, unë. Ani, nësë shkon under, shkoj platinium, veç vetën e shkoj, e bëja, si një vëjtje. They're gonna wish they were never born. Dead under. Do we flash mid? Yeah, yeah. I flash up from us, Enes. Boom, bro, kovla. Kush? The full mid. Hey, pusë al push, atë me ke pasë një opi. Mental, mental. Mo. Kuj me t'i ke jo vlo. NHP, mërë 22 flash. Kush? Kush? Djatë trem, djatë. Qatë të djatë t'ika, hajtë push. O, e thët mi gashti. Menova që ato më qyrë mua vlo. Kuj e thët? Ka dal mid, ka dal. A dal flash mid? Ka këti. Short një smoke. A dal flash mid? Flash in. Flash in. Palas, palas, ka bo smoke. A ta smoke o palas në netrim? Ju një, ju një. Ju një, shadow, rom. A dhe një sen. Uuu! Uuu! Dit, degi, degi, së në vici. Edhe që kjo është toja, neka. A do në vopë? U, me e qëshë. Më zbrej, trim. Që, më zbrej. Tja, marroz, marroz. Pus një me, të gërë.
Na qa po do me luit? Push me mid, pre kolektore. Flashback. Ah. Grenade out. Throwing fire. Grenade out. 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 Sa sa du të ngon. S'po di. Sa të smot. Ka dek, ka dek. Prima. Bëkon. Tetris rruj, platinum clear Tetris in bro, please. Ka dalë ole. Me dhon po thoma bro. Ta të mos um shef ai piç. Throw a smoke. Ku? No, bre. Jes, se di e kom rrugë, pa. Dy hita, bro. Kapi. Kje lodh. Po ka të utët. Bravo! A se pas na rogo, bro. Pa adrenalina. Thank you, officer. Miko, bro. 4 të 7 ja pas na i. Bravo. Dy hita, man. Kështu, gëzha ta ka, bro. Në hita. Short, short. Katar. Bën, jo. Iki top mid. Palas një. Pikin timing bjet. Kështu. Oj oh, ti oh. Ka një shpi. Dhe ta pa është. E kum rocket shot. Që e marrë qëfar fati ka vlo. Bro, qa që kryt e fort, që po janë shrej headshot, po po këcen plumi në altë. Push me të odjan, push me këtë mit. Fine. Let's go. Let's move out. Po bëj flesha prej os. Flash. Flashback. Flashback, flashback. Flash në gjatë, paras. Bă. Poșt, poșt, poșt. Bă, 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 bă. Bă, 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 bă. Bă, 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 bă. Bă, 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 bă. Bă, bă, Dhe dhe Bench, hini jo, hini pash, adrenis. Ha, da, da. Shur, shur, shur. Bra, bra. Që vlat i unë e dit. Qa po don? A dilun mes, po. O, ja ka diçka djem, duhet ndim. Pa, ju hi ramp, u hi ramp. U hi, ju n'hi. Edhe një sandwich. Ma, ma, mos e hupni, o, djem. Bërë në mëllotov, bërë në mëllotov, default i bjerë. Default. S'munësh. Dita.
Let's try. Qysh për gjem 3 veta ja u hega u vlo. A fa zëni mu qysh mujta me rrëtë ato një jem minus 28 e vesh. Hatë të shko minus 70 e shko në tjetë. Allah dhe mu që dit. E se arm ka ndohë dhe Adrali. Ti porzët anaj mirë ma mirë. Më ramp, ramp. Blan jam full blan. Ramp ka dal. Edhe dy, edhe dy, edhe dy. Një moni për t'jam. Dy janë rap. Djem, me flesha për t'jam. Sporin një njoni me a gju flesh t'i dhe. Dek t'i birë, dek më t'ja putë një gjatë qia. E, smoka po men. E flesha rejt. Jo kështu të meqëm jenë. E moj ke palasi në bru, ta moj ke palasi. A kështu në dalit më në palaj këtë të qyta dhe rrëllinë. Po thua. O, jarja aksidentalisht. Okej. Oj, ta zhjiv që e një, po pushë si ti Adranit. A, po sa mi. Aksidentalisht një një si ti, bro. Djem, atja mojm që të dy runda i shkon mirë, Allah. Jo, a të bëj push under për burë, lema se në të një. Mëndës një jetë qino. Luni pasi në, me map ku mu bo rotate mu për janë. Bëja ka diqka djem. E kom bomben, e kom bomben. E kom bomben. Qam ka bo? A të motër. Kukuku. Dët i kjebës. Qyqy. Koma nga të varës, më sile me ikë. Ta që kini të tretë, s'kan ka ikin. Bro. Po më doke. Përja? Bravo. Për shë jetër në t'i ka pa? Rrëj, maraz, rrëj, maraz. Bë, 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 bë. Po, t'ka po. Ko me t'dollë qash. Futja. Maraz, left ose right është, nuk e ti. Rrët, mos përsh. Gjuj pak, bra. E ka të rëndit. Ka vak, mështu. Bra. O, bro, më ka shanë shtrejës, bërë, rap. Edhe një drop? Moja trim s'ta. A e sigur? Haj, pa ndihë. Moja flejshë, na fece oja vinë qarë, si ti. Ja bëjë qatë së një kojë. Flash, top mid. Adrenalin, e bonus. Flash, jo. Prit, prit. Unlucky. Shri e marrë piq ka OVP. Man OVP në së. Go go go. Short. Short, short, short. Epsa. Oh, unlucky. Së desh me i. Flash. Dead. Bravo. Edhe një konektor. Eleve qatë i.
5 secunde. Bro, ne-a salal, zdia se acabo. Ja, ja, nxerë pistolin. Jem faja qas, jem faja qas zoomin krejtoj. Kish mu ndasht se më ke vinduve ndasht. Po bëj rash, aty, një shot. Let's go! Ruma vinduve vet. Ok, në taru vinduve, nalë. Throwing smoke! I throw you flashbang. Throwing flashbang. Smoke! Bra. Po të be. Po më së nashtë. Njo, që nga lëruj market më të me konë? Mo, pranë... Si ti, po vjen nja e mes. Ku është, ku është? Vjetë, vjetë. Vjetë, se kom smukën e. Tjetëri? Tjetëri nuk e dim, i treskin. Hate, arre! Bona. O, ma ka... ma... Stairs. Stairs, një. Jungle. Jungle. Oh. Bëja, këmë, bëja. O, kanë parë, janë në kapush. Kapush? Ku bëva, ku ashtë? Më të dim, kej bërë. A po më gëllet diqka? Fol. A prejës një 20 sekunda ose 30 sekunda i bëna 2 smukat me tapet. Sa ta i gjynë smukat me njerë konektori dhe vindulli. Për smukit top midin ta një gjëruni. Okej, mirë. Më përshkë i palazë. Flashe. Kure se? Edhe një. Stes, stes. Si ti... Adrenalin, ku je vla qo? Adrenalina pa pancija vesh kshadja. Mara bomba, ne. E marra, marra, se kesh në zonë. Sa vjeta për? Flesha mapa, flesha. Tre vjeta bëja. Ka pun shorti dhe, nëse së një trime. Ja, si më një në herë. Okej, shorti ka push, pa, lërë të tonë. Stairs. Tre vjeta për. Half HP është dhe. Ja, resëm nga vindovi. Hini oja, hini. Bravo. One HP connector. Bro. A zbesvesej që ko bëja? Bezon zbesvesej. Mund të më të katore? Mund? A ta pras më su këthuj një? Bëte. Mund të, mund të otrë. Shit. Bro, mas. E jo të atë. 2 kilo. 2 kilo halt besvej. Okej. Hej, pëse më doli në burë veç mu që të cene. Bo, na pik shumë, po më doli. I bojmë smoke ato e hi maja, qa po thuni? Se i kem bo shumë fake atar se hojnë pure. Qa po thuni? Ada, unë po bërë pak fake bet. Qa me smoke? Kush e din mirë si tin? Haj, tu në stërsin. Sigur dhe disë që të po. Unë e bëjë që të e nësë stërsin. Po jungle zdi jo vlo, për që ta po të thëmë. Po të njës, po në jungle, hajtë. Kur të një mi va? E nejë si më të ndaja pak e më fokru mi po. Unë e gati jo. Futje. Kur kush po latë? Zash po, kush më latë? Mosu gotin, mosu gotin, mosu gotin. Moni, moni pak. Më falë, Adrandi. Qysh bëja u qa? Bra.
Short, pick short, pe brut. Bravo! Stairs. Plant, plant, stairs. Vesh një ekipër, man. Nice try. Apo te laga une, aty. Blej P90. Under. Shift, shift, bravo! Ahim! Duhet me i adrenalin shpejt. Hini po, hini po. Headset. Oh no! Bravo! Market. Smoke shortin, bëvoj. Short. Flash short. Bravo, vediam. Evitum, valoi. Let's go. Hada, bro. Cu? Hai, palas, lema valos. Can me push, diem. Red pack. Ai, can you smoke top midian? Po. Jo, vec. Kemi dreshtu. Dead palas. Bravo. Hajde haja, kthe maja, kthe maja. Kthe, mos le midje, le midje njame. Bravo. Jungle. Dead jungle. Bravo, GG. Ha, dhe shtiloj e ndorkin. Shtat pluma këtu. Sko si ti. Let's go. Highest headshot percentage.